Shokë dhe shokë jemi në brëma. Po japim revistën televizive. Një fushat e ecshme sulme shë e përbaltjesh nga të gjitha anët ka shpërthyer ndaj nënës parti e qeverisë tonë në ndretimin e udhëheqësit tonë legendarë largjatësisë së tij. Armiku i brendshëm në bashkëpunim me armiqtë e jashtëm i skenuan një skenë të turpshme ku një vajzë sponsorizuar nga armiqtë i ofronte një vend pune vllajit të largjatësisë së tij Shukriut në këmbim të favoreve seksuale. Në këto kushte Shukriu i shkret pranoi dhe i bëri një filmim agresores që kërkonte të abuzonte seksualisht me të. Shukri, hajde vlla. Që në fillim Shukriu e kishte biseduar me të shoqen, e cila e kishte porositur që të vishte një palbrek të grisura, ku do të fshihte mikrofonin. Mikrofoni ishte me kabël në mënyrë që ta gjenin pasi të mbaronin filmimet. Në këto kushte të luftës e egër të klasave kundër pushtetit popullor, i bëjmë thirrje intelektualve të ndershëm e të pavarur si Andrea Stefani, Mero Baze, Lorenz Vangjeli e të tjerë, që të ngrenë zërin e tyre e të dalin në mbrojtje të partisë MEM. Po legjenti me inicialet BL nga qyteti me targën VL, ose si që një ndryshe, kryetari kontrolit të lartë të shtetit Bujar Leska nga Vlora, i cili njëhet si agenti CIA-s, KGB-s, BBF-s, FMN-s, OKB-s, BS, UEFA-s, FIFA-s dhe ekipit të flamurtarit, në një përgjim të interceptuar së fundmi, kure kanë pyetur se çfarë mendimi ka ai që i ka dalë emri në përgjimet, thuhet se ky bir i deklasuar i një familje me origjinë balliste, është përgjigjur se ka 20 e kusur vjet me poatë numër telefoni, dhe se përgjimet dhe ai që i realizon ato, i ruajnë to petë, dhe se në labëri paskër ka një shprehje që thotë mos shko pas dashit se nuk i bjen bo e dini vetë në shesh. Por ne i themi këtë armiku të klasës që të bje gjë, ne pas na ke. Një fluks i madh vizitash ka patur repartet e ORL-s dhe tek psikiatrët e spitalit numër 5. Qytetarët e ndryshëm kanë deklaruar se po vizitohen në masë nga sytë, veshët dhe nga mend e kokës, pasi ose ata janë qorra dhe të çmendur, që nuk po shohin kund ose nuk kuptojnë se ku janë arritjet e shkëlqyera që po trumbetohen çdo ditë nga ministrat tanë të lavdishëm, që marrin nga ditët e sanëlpirësve të tyre. Motoja edhe bardot ham dhe parimet nuk i shkelim, po eksperimentohet fillimisht tek qentë. Pas ti eksperimenti që rezultoi më së i suksesshëm, pritet që të gjithë shqiptarët të ndjekin rrugën e këtyre qenve. Duke i uruar shëndete e jetë gjatë partisë e largjatësisë së tij, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë!